Mirë, jemi rikthyer në studio tani për të vijuar me tjera informacione. Unë i thash Florit në krye të emisionit për ditën e sotme që mos bëj gabim që të shkosh në teren të minuar. Unë, jo, nuk kam ndërmend të shkoj në lufte. Jo. nuk e ndërmend, po pra sepse Rezi Xhakollari nuk të lejon. Ai, qartë, po, ke drejtë. I themi mirëmëngjes një Rezi. Mirëmëngjes Rezi. Dhe Rezi, unë pa dashje sot kam hyrë në fushën tënde. Nuk e ndoqa, hyrje më falni se kam qendë grimi. S'ka problem, jo, nuk është se ndal. Është gjyrë që s'ka televizor atje. Si? Jo, atje televizor ka, po dëgjojnë muzikë në mëngjes, dëgjoj. Ishte shumë e fortë. Sot do jetë kohë me diell. Dhe hyra pa dashje në terrenin tënd. Kështu që të kërkoj fali. Jo, absolutisht, rëndësi ka që je në rregull, kjo ka rëndë, je sakt. Se mund të ishte edhe koha, nuk mund të kishte diell, se ku mund ta dieti me siguri? Jo, kam burimet e mia që më thonë. Atëherë si do të jetë dita e sot me Rezi? Edhe sot do të kemi temperaturat e larta dhe deri nga nesë deri të premten, por siç e thash pak më parë kur në një moment nuk kishte ti. Të bëm një kështu si sabotim. Ja, ja. Ma kemi bërë një sabotim. Ah, bukur. Sabotim ka ardhur edhe Rezi tani në studio. Vetëm Rezi mungonte për sabotim. Po ti mos e tregon pra. Se gjithë pjesa tjetër e spafit. Jo, kaj, lav sabotim. E kanë filluar nga pak të më sabotojnë vetëm Rezi. Kemi prishur karrige do të vijë nga momenti në moment. Prandaj po tundem këtu. Okej. Do pra siç e thash edhe dje, nuk ka përfunduar ky dimri, kjo vera s'do të vi këtu të paktën tek neve. Por le të themi mira po keq, do ndodhi kjo vera Rezi që ti ke. Asus po e di tani. Ja. Nuk po e di. Ja, do vi në rajon, në Europë, ende ket pa qartë edhe ti se ku do vi. Se duket. Ja. Ja. Jo, të paktën do vi sigurisht deri në fund të qershorit. Po, jo Rezi sot. Vetëm në fund të qershorit. Po. Ja, në qershor sigurisht që do vi, por të shihem këto ditë që janë me diell dhe të ndjekim edhe detajet për të gjithë teleshikuesit janë pranë ekranit të televizionit publik shqiptar për të informuar si do të vijnë sot temperaturat kryesisht pasi ato do ta kenë fjalën e tyre dhe vihet të re qartë nga situata atmosferike e kontinentit evropian. Pjesa lindore është në impaktin e presionit të lartë atmosferik, por pritet të kemi edhe afrimin e masave ajrore të ngrohta nga mesdheu, të cilat do të sillin një sistem e vranësira, por pritet të ketë sërish rërën saharianë ditën e nesërme dhe në vijim. Por po përgatitet të ndryshojnë kushtet atmosferike pasi një qendër tjetër e presionit të ulët dhe rrymë ajrore të paqëndrueshme do të mbeten prezente. Por dhe sot në mëngjes kemi patur një motë kthjellët në veri në zonat lindore, ndërsa në jug të vendit, në Bregdetin e Vlorës, kemi në këto momente prani të pakta të vranësirave, ku pritet të ketë rërën saharianë dhe vranësira do të mbeten prezente në jug të vendit. Veriu dhe qendra do të jetë me kthjellime. Temperatura do të jenë me rritje, në mëngjes janë regjistruar veriu i vendit është më i ftohtë, janë regjistruar 1 grad mbetet në qytetin Korçës, deri në 8 grad në Bregdet, por gjatë ditës sot kemi vlera të larta, kryesisht në zonën qendrore, gjithë vendi do të jetë në ndikimin e masave ajrore shumë të ngrohta mesdhetare, pra parashikohet rreth 21 grad në zonën e Kuksit dhe 23 grad në Bregdet në zonën qendrore. Edhe në Kosovë do të prietojmë këto ditë deri në ditën deri në fundjavë kryesisht motë qëndrueshëm dhe me temperatura të larta. Do ka nisur mëngjesi ka pati prani të mjegullinës në aeroportin e Prishtinës, por gjatë ditës do mbetet me diell. Temperaturat kanë një amplitudë të lartë mëngjesi me mesditën. Në ekstremet e tyre maksimumi 5 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të jenë rreth 21 gradë. Për nesër, pra do të jetë sërish një ditë mund ta quajmë ditë e nxehtë, priten të avancojnë më tej këto rrymat ajrore nga pjesa e mesdheut, por do të kemi një motë kthjellët, vranësira do të mbeten kryesisht në jug të vendit, por gjatë gjithë ditës do të kemi më tepër diell. Temperatura do të kenë një rritje të konsiderueshme në të gjithë vendin, si në mëngjes, por në mesditë kryesisht 22-23 gradë edhe veriu vendi do të jetë zona Kuksit e Peshkopis, por edhe Bregdeti dhe zona e ulët kryesisht parashikohet rreth 24 gradë, pra janë vlera të larta, por duhet ta theksoj të paktën deri në ditën e premte do të kemi këtë anomalin mund ta quajmë pasi do të arrin edhe 28 gradë vlerat, pastaj sërish dita e diel. Se për hap panik pra kot. Ky nuk ishte sabotim, ky ishte surprizim. Edhe themi ne pse smuremi, ngroftoh dhe hekur ti ishe do prishe. Po, se ka ndryshim. Po, sepse nuk se është po qëndron konsistent, le të themi një javë, po mbën ftohtë edhe e morëm vesh. Orezi, po. Thash ti e quajtë sabotim, po ky qen ka surprizim. E para një herë, pas kemi këtë anomalinë e temperaturave dhe e dyta rikthimi i rërës sahariane, ti di që unë kam shumë me kujdes të veçantë këtë rërës sahariane. E di që alli ka kjo, se do vi dhe do t'i bëhet makina pisa dhe kush e lam prapë. Njërë në muaj kemi thënë e lam.
Normale, shumë. E qove pakti, unë e një gjumë. Sa janë e kur vjen e bën... E bën, e ka... Do vi prapë. Po, sigurisht, dhe vi kjo rëra dhe unë nga Afrika, dhe bje shiu dhe naturisht makina do bëhet pis, por do bje shiu ditën e diel, shpresojnë dhe bora dhe sigurisht do ta pastroj. Jo këtu të ne, po pritet këtë pra borë të rishë në... Në Alpe, në veri të vendit, pra mbetit ky prilli dinamik me shumë momente ekstreme. Këto plagët e tua e kam plagët e fine e kam parë. Se këtë muaj që i këtë ndjel. Ne tam dhejnë e 14, dhe tam dhejnë e 14, por duke se do të mbyllet muaj, këtu janë parashikime fat gjata, por nuk gabojnë, marshi gabimi dëshmi ullët, dhe do të mbetet kjo pjesë të pak në Europës lindore dhe ne për shkak të pozicionit gjeografik kemi më shumë Alpe. Dhe mbetet më të prekur nga këto rrymatorë të ftohta dhe bora do të na shoqërojë duket. Domethënë duhet të mbjellim ngrurë dhe misër këtë vit ne apo jo? Shpresoj që i kanë mbjell, po. Po. Po këto është pa favorsh për sipas kësaj që thuan. Në fakt në këto zonat edhe fermerët janë në dilemë për këtë çështje. Absolutisht, absolutisht, absolutisht. Domethënë nuk ka qenë shumë klima edhe për edhe ngricat që kanë patur, i kanë dëmtuar besoj me sigurt në një moment të gjithë ata. Mirë Rezi. Mirë, faleminderit. Faleminderit Rezi. Faleminderit. Sot që bëm këtë parashikim tepër special bashkë me Sabotimet dhe Matildës.